Ambasada Gjermane dhuron pajisje elektronike për digitalizimin e dosjeve të arkivave të sigurimit të shtetit, dy skanera për dokumente dhe mikrofilma, një lexues mikrofilmash si dhe 10 tabela, janë donacioni ambasadës Gjermane që do të ndihmojnë në digitalizimin dhe arkivimin e dosjeve të shtetit. Sipas ambasadores Gjermane, kontributi me anë të këtyre pajisjeve do të ndihmonte Shqipërinë që lidhja me arkivat e regjimit të shkuar të bëhej më e shpejtë dhe e thjeshtë. Mithilfe dieser Geräte unterstützt Deutschland ihre Behörde ganz praktisch dabei. Ne dëshirojmë të të japim kontributin tonë që hapi e këtyre dosjeve për personat e prekur dhe afërmit të tyre. Por jo vetëm, edhe për humbtuesit dhe publikun e interesuar, qëhet më tej përpara dhe që përpunimi tyre, sikurse dhe lidhja e rrjedhëzimit me arkivat e tjerë të regjimit të shkuar, të bëhet më e thjeshtë. Drejtoresha e Autoritetit të Informimit Genta Sula shpreu mirënjohje ndaj ambasadës gjermane duke e konsideruar dhurimin e pajisjeve si një hap të rëndësishëm për të shërbyer demokracisë dhe të vërtetës. Ne na nevojiteshim të lexuam pikërisht për të njohur sa më mirë përmbajtjen e këtyre mikrofilmave, ndonse dosjet letër mund të kenë qenë më të ekspozuara ndaj rreziqeve, mikrofilmat janë gjithmonë një garanci, një kopje shtesë, një burim shumë i vyer informacioni. Ndihma juaj është shumë e çmuar dhe ne ju falenderojmë pafund. Ndërsa ambasadoria gjermane garantoi se Gjermania do të qëndrojë gjithmonë në krah të Shqipërisë në rivlerësimin objektiv të historisë.